Të dashur miq të TTV-s, përshëndetje. Kemi qenë të gjithë dëshmitar të ditës së djeshme dhe jemi shokuar nga rasti që ka ndodhur si pasojë një abuzimi seksual ndaj një të miturë 16 vjeçare, ku janë të përfshirë një polic, një mësimdhënës dhe një ginekolog. E sot në ora 12 është pikërisht një protest karshi këtij rasti që ka ndodhur, ku shumë qytetar, ku shumë persona publik do dalin dhe do të jenë pjesë e kësaj proteste. Ne si staf kemi dalur personalisht që të jemi pjesë dhe sa më afër e kësaj proteste, që të shohim se si po ecë, na ndiqni. Mjeku, polici, o, me kojtu, kojte policia,
Orë të kojtë e policia, a i policia ka përdunu vetë. E ka përdunu polici vetë. E ka përdunu polici vetë, e ka përdunu mësusi vetë, edhe miku ja ka mytë minë në mbarë, nuk o kështu ku në botë. Krem! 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 Policit t'inë me drogë, policit t'inë përdhunuës. Pa, ma që 20 vjetë, që 20 vjetë të mojë kriminele polici. Shka sa të policisë, ta fushë plok, ta fushë pas, të t'i marre! Se vjen marre! Hashimi, hashimi e vetur! Aja kryesor këtu! Aja du t'mi marrë masa! Aja du t'me di që fatë polis ka shtetëri! Marre, asë kuj binitin e o polis, që ka linës e o polis! I zotë i shpijes, kur është i përlynë! Edhe ndarët e familjes janë të... Edhe sot virje! Hashimi është patur! Edhe sot virje! Edhe ndërhet e sot virje! Shka nuk kuj me thonë në shakë gënjimi që e kemi. Unë du me thonë vetëm ata se qka ka shkrujt Vuqa. Unë ne kam ndarë rëtimin tim të hidhur për edhe juve vajzave dhe grave të tjera të Kosovës ju inkurajoj që të dilni dhe të flisni hapur dhe të ngritni zërin për drejtësi. Dënuës që gjithë se si mbenjët dënuës, dhe ajtë duhet të marrë dënimin e merituar. Neve kërkojmë nga institucionet që më të veprojnë veç me fjallë, mirë po është rasti që do të me vepru konkretisht. Për shak se nuk ka më vend për fjallë. Për deri sa kërkojmë drejtësi për shtetëve të shtetion, shtetion a përdonon, atëhere neve kërkojmë që shtetim reagu. Ju mbështesim, ju përgëzojmë për këtë inizatim. Jesus je pardunus! Jesus je pardunus! Jesus je pardunus! Jesus je pardunus! Nu Jesus je pardunus! Nu Jesus je pardunus! Nu Padre sinu cose si! Padre sinu cose si! Padre sinu cose si! Padre sinu cose si! Të dashur miq, siç po e shihni ende ka njerëz, por protesta ka përfunduar. Siç duket, kjo protestë ka për qëllimin gjithmonë sensibilizues që raste të tilla të mos ndodhin më asnjëherë dhe të mos kemi abuzime të tilla seksuale, sidomos ndaj të miturve. Ne deri në takimin e radhës, miru pafshim.